Anemia e fituar apo e thënë ndryshe mungesa e hekurit është ajo që haset më shpesh tek fëmijët. Shkak për këtë është kryesisht kequshqyerja. Shefi i shërbimit të pediatrisë Robert Rado thotë se është e rëndësishme ndjekja e një regjimi ushqimor sipas moshës së fëmijës, duke nisur që nga bebet deri tek fëmijët më të rritur. Ushqimi duhet të jetë i pasur me ekur brenda niveleve normale. Kryesisht merret nëpërmjet perimeve, merret nëpërmjet produkteve të tjera siç mund të jetë mishi, në qoftë se kjo sasi nuk merret në për masat që duhet, në vlerat që duhet, atëherë sasia e tij ulet. Për sa i përket, periudhës së vitit të parë, është e rëndësishme që të theksojmë. Gjiri diskutohet që është ushqyerja më mirë në 6 muajt e parë dhe të vazhdojë sa më shumë të jetë e mundur, por mbas moshës 5 muaj e gjysmë, gjiri nuk përmban sasinë e nevojshme. Prandaj, pas moshës 5 muaj e gjysmë, ne kalojmë në ushqyerje të përgjerë, ushqyerje me gjë plus dhe ushqime të tjera, të cilat përbajnë ekur me qëllim që fëmia mos na bëj anemi. Rado thosë se trajtimi për anemin përfshin përmirësimin e dietës dhe marrjen e suplementeve me hekur. Si çdo sëmundje tjetër, mund të jetë formë e lehtë, mund të jetë e mesme, mund të jetë e rëndë. Format e lehta dhe të mesme trajtohen me hekur nga goja dhe shikohet për një periudhë të caktuar. Në përgjithësi në anemit nga mungesa e hekurit, periudha e trajtimit është të paktën 3 muaj, sepse jo gjithë sasia që ne japim, në bazën e dozës dhe peshës së fëmijës, përthitet e gjitha. Një pjesë përthitet e kalon gjak, një pjesë eliminohet nëpërmjet bakterieve fekale. Në qoftë se kemi pastaj forma të rënda të hekurit, ato bëhen dhe me hekur intravenos, është tjetër mënyra e trajtimit. Anemia shoqërohet me një sër simptomash si lodhje, dobësi, zbehje të lëkurës dhe mungesë përqendrimi.